Shikues të nderuar Talpo Televizion, ju përshëndes, ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Zjarrat e ditëve të fundit kanë sjellë dëmë në Pyë dhe Kullota, si në qytetin e Gjirokastrës, ashtu dhe në Tepelen. Për këto të fundit, policia e Gjirokastrës në bashkëpunim me komisariatin e policisë Tepeleni ka cilësuar si të qëllimshme dhe ka proceduar autorët. Në vijim të punës hetimore për identifikimin dhe kapjen e autorëve të zjarrvonjeve si rezultate veprimeve hetimore të kryera nga komisariati i Tepelenës dhe Gjirokastrës, u bë zbardhja e dy rasteve të zjarrvonjeve në Gjirokastër dhe në fshatin Veliqot. Për këto raste u referua materialit në prokurori dhe nisi procedimi penal për shtetësit AH 66 vjeç banues në Gjirokastër dhe KQ 67 vjeç banues në fshatin Veliqot. Shtetësi AH dyshohet se më datë 29.7.2020 4 në vendin e quajtur me mola bikodrat e virojt ka djegur me zjarë një sipërfaqe toke me bimësi të ndryshme. Ndërsa shtetasi KQ dyshova se më datë 28.7.2024 në fshatin Veliqot në vendin e quajtur Brez, ka ndezur zjarë me qëllim pastrimin e tokës së marrë me qera dhe si pasojë e përhapjes së flakëve është djegur një sipërfaqe toke me bimësi të ndryshme. Materialet proceduriale i kaluan prokurorisë për veprën penale, shkëtrimi nga pakujdesia me zjarë i pyjeve dhe mjedisit pyjor. Njemi e këto manta me zhvillimet kryesore nga vendi. Afro 68.000 vëndet e reja pune janë hapur nga bizneset vetëm në 2 vitet e fundit, ndikuar se nga zhvillimi ekonomik, po aq edhe nga boshlluku i krijuar nga mungesa e fuqisë punëtore. Në një analizë që Banka e Shqipërisë i ka bërë tregut të punës si pjesë e raportit vjetor, thuhet se rritja e pagave ka pasqyruar mungesat në rritjen e fuqisë punëtore. Banka thotë se përgjatë vitit 2023, vrojtimet e kryera kanë treguar se mungesa e fuqisë punëtore është evidentuar si pengesë serioze nga bizneset, edhe pse pohojnë se i kanë rritur pagat. Edhe për rritjen e pagave, banka vlerëson se ato kanë ndikim negativ në inflacion dhe sugjeron se të ndërmarrin fillimisht reforma që synojnë rritjen e produktivitetit dhe të konkurueshmërisë si instrument për rritjen qëndrueshme të pagave. Një nga shkaqet kryesore që evidentohet në analizë që ka pasur ndikim në uljen e fuqisë punëtore janë trendet e papavarshme demografike dhe gara ndërkombëtare për fuqi punëtore. Ky trend negativ në fakt u konfirmua dhe nga rezultatet e censit të 2023-shit. Efektivët zjarë fikës janë angazhuar për shuarin e zjarit në fshatin Luzat në Tepelen, ku përgjatë ditës së djeshme një shtëpi rrezikohej që të përfshihej nga flakët, por kjo e fundit është arritur të shpëtojë në kohë. Për të ndjekur nga afër situatën ka qenë ministri i mbrojtjes Piro Vengu, i cili tha se është kërkuar të bashkëpunimi banorëve të zonës në rast se do të kishte evakuime pjesore. Në një moment patëm vështirësi në përballimin e flakëve që po afroheshin në mënyrë të beftë, por kemi arritur të minimizojmë dëmet. Kemi ndërhyrë dhe me helikopter, duke arritur të kemi një mbulim sa më të mirë të situatës. Në Luzat është bërë një punë e mirë, janë shpëtuar shtëpitë të cilat rrezikonin. Edhe banorët në këtë fshat kanë bërë një punë shumë të mirë për mirëmbajtjen e tokave të tyre duke rehatësuar dhe punën dhe përpjekjen e forcave të armatosura për të ndërhyrë apo për të patur akses. Kemi kërkuar dhe bashkëpunimin e banorëve të zonës, ka thënë ai. Një nga banorët e fshatit ka falendëruar efektivat që morën pjesë në aksion, teksa tha se masat i kishte marrë vetë, megjithatë asnjëherë nuk i dihej prej natyrës. Ndërkaq, forcat operacionale ndodhen ende në terren duke vijuar punën për shuarjen e plotë të gjithë vatrave të zjarrit. Ervin Hoxha ka marrë detyrën si ministri i Brendshëm ku prioritet sipas tij do të jetë reformimi i drejtuesve të policisë, duke konsideruar UDHRF-s dosjen e dorëzimit të detyrës nga ministri i paraardhës, ai shprehur gjithë angazhimin personal dhe profesional në detyrën e re. Ministri i ri i Brendshëm u prezantua në një ceremoni të zhvilluar në Ministrinë e Brendshme ku i dha stafetën për erarsit të tij te Ulan Balla dhe ku morën pjesë zyrtarë titullarë të institucioneve të varësisë. Gjatë fjalës së tij, Hoxha listoi shkurtimisht disa prioritete si ministri i Brendshëm, duke nisur nga reformimi i gjithëpërfshirës në zinxhirin drejtues të policisë së shtetit, zhvillimin teknologjik për të parandaluar ngjarjet kriminale dhe rritur sigurinë publike, apo përmirësimin e sjelljes dhe etikën e trupës policore në raport me qytetarët. Ai tha se një pjesë e konsiderueshme e karrierës së tij lidhet ngushtësisht me detyrat e ministrinë e brendshme dhe policinë së shtetit, fillimisht si punonjës drejtuese tashmë titullar, çka rrit ndjenjën e përgjegjësisë për këtë detyrë.
Ai renditi disa arritje në këtë vit në detyrë duke nisur nga miratimi i disa akteve ligjore me rëndësi, si ai për policinë e shtetit, ligji për gjendjen civile apo finalizimin e projektligjit për rikuperimin e asetëve të fituara nga krimi. Moneda europiane ka mbyllur muajin korrik më dobët se kur, ku 1 euro është këmbyer mesatarisht me 100.22 lek, niveli më i ulët i regjistruar donjëherë duke thyer dhe rekordin e ditëve më përpara kur këmbej me 100.23 lek. Referuar kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, tregtarët po ablejnë qytetarëve 1 euro me 99 lek dhe po e shësin me 100.4 lek. Institucionet thonë se shkak për këtë zhvlerësim të euros është sasia e lartë e valutës në treg, ndikuar kryesisht prej turizmit e investimeve të huaj, por edhe paraja që vjen nga burimet informale. Dalim i tashmë në i blog informativ nga Bota. Hetimet disa mujore çuan policinë greke në zbërthimin e një organizate kriminale ku në pranga ka rënë 6 persona, 4 grek dhe 2 shqiptar, ndërsa një tjetër është shpallur në kërkim. Gjatë operacionit të zhvilluar në Pire, Agios Anargyrus dhe Athin, u arrestuan 4 shtetas grek të moshës nga 20 deri në 58 vjeç dhe 2 shtetas shqiptar. Sipas mediave greke, grupi kriminal shfrytëzonte ibanez në Kaminja të Pireut për magazinimin e drogës. Gjatë kontrollëve të policisë në banesën që përdor të grupi, por edhe në banesat e gjatë kontrollëve fizike të arrestuarve, u gjetën dhe sekuestruan 12.7 kg heroin, 10.7 kg marijuan, 60 gram kokain, 141 tableta Xanax dhe hipnosedon, 500 ml metadon, 1.8 kg përzierës heroine, 2 pistolete të kalibrit 9 dhe 8 dhe 5 fishek të këtyre kalibrave, 2500 euro, një automjet, 2 peshore elektronike, 8 celular, mjete për përzierjen dhe paketimin e heroinës dhe shuma prej 2500 euro e ardhur nga trafiku i drogës. Tensionet në lidhjen e mesme po përshkallëzohen edhe më tej pas sulmeve izraelite kundër objektivave të Hezbollahut në 7 zona në jug të Libanit, kurse banorët e Libanit dhe Izraelit po përgatiten për një hakmarrje të ashpër të Izraelit si kundër përgjigje ndaj sulmit me raketat e Hezbollahut, diellin që vrau 12 fëmijë të komunitetit Druzh. Rrugët e Jeruzalemit vëre tension, ndërsa banorët prasin hakmarrjen e Izraelit pas sulmit të Hezbollahut për gjatë fundjavës që vrau 12 fëmijë dhe adoleshentë të komunitetit Druzh në një fushë futbolli. Sulmi ka tronditur dhe zemëruar izraelitët. Shumica e tyre thonë se ushtria e tyre duhet të hakmeret edhe nëse kjo pasohet me ndonjë sulm me raketa kundër Izraelit. Besohet se grupi militant ka rreth 150.000 raketa që mund të arrijnë në të gjitha pjesët e Izraelit. Banorët nuk shprehin panik, por kanë nisur të grumbullojnë ujë dhe ushqime, ndërsa lufta sipas tyre vijon. Kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ lajme, shumë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, ndahemi këtu, mirëpafshim. Vendi ynë do të vijojë të ndikohet nga kushtet e qëndrueshme atmosferike për shkak të masave ajrore të thata dhe relativisht të nxehta me origjinë jugore. Moti i parashikohet i kthjellë në gjithë territorin me orë të plota me diell. Era do të fryjë në drejtim nga kuadrati i veriut dhe relativisht e lehtë, ndërsa do të ketë një shpejtësi përgjatë vijës bregdetare. Temperaturat parashikohen në zonat malore 18 gradë deri në 35 gradë Celsius, në zonat e ulta 17 gradë deri në 37 gradë Celsius dhe në zonat bregdetare 21 gradë deri në 36 gradë Celsius.